Aktualisht shpëtimi jeton në Greqi me familjen e tij dhe unë ta kem në një lidhje Skype dhe përshëndes. Shpëtim, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje Odeta. Për herë të parë po prezantojmë historinë e jetës tuaj, një histori vërtet e dhimbshme. Sa vjeç keni qenë kur zbuluat këtë të vërtetë që ishit një fëmijë i birësuar? Kur isha në klasë të dytë, më hoqën nga Kuçova, më çuan në një fshat që quhet Paftër, në Berat. Atje ishte nëna ime nga ajo në ai fshat, edhe më çuan bera klasë në dytë atje. Atje unë dyshova, thash, si ka mundësi që me që nga shkolla ku bëjam për të qodhe më shumat, e nesë, ti vogël, thash, hajtë. E filoni pasaj më thoshin njerëzit kur vinim në për dalartë të ndeqë, e shtu e më thoshin nga një, tisë njënë e këta, nga këndja, e thash me vetë, i kalova këshu. E rri mosha pasaj, kur bera 19 vjeqë, kur bishë nëna jo ishte diçka për mua. Bas deke saj, ndryshuan gjerat si që ta dhe ju aty, u interesova dhe sa kur u lirova nga Austria, u interesova, e stregon dhe njëri, asë një gjithë, një tezja ime, kode fundit, parë se të vdiste të ashimë, tha që ti të ka marrë në maternitet. Mamaja, ishte një grua nga Panajaja, tha një grua e gjatë, e e pyeta unë, i thosha, për së më tregon dhe nuk e zgjalli, sa jo kështë qenë prezent, ati e kur ishte bërë kjo punë. Atere, shpëtim, ke qenë në klasën e dytë, diku rreth moshës 7 vjeç, 7 apo 8 vjeç, kur ju dyshuat për herë të parë se mund të ishit një fëmijë birësuar dhe keni qenë pikërisht tek shtëpia e gjyshes. Po, bëra 3-4 muaj shkolla atje në atë fshat edhe pastaj erdha poshtë. E qartë. Erdha në Kuçovë dhe keni mundur dot të pyesni gjyshen apo nënën, babain? O dita, nënën e pyesja unë dhe ajo, vetëm qante. Ke qenë fëmijë kur e ke pyetur për herë të parë nënën tënde birësuese? Po, po 8 vjeç, 9 vjeç, ajo mundohesh të më afronte, më madhe afrë dhe më donte dhe unë e doja, shumë e doja se më rriti, po... Nëna juaj birësuese dhe më sakt zonja Metulla, asnjëherë nuk ju a pranoj, apo asnjëherë nuk e mori guximin të tregonte të vërtetën që ju kishte birësuar? Ta, asnjëherë nuk pranoj të fliste për atë kënsejti, të shahon, së më këtën të përgjigje. Ishim në që më falo, dhe ta ishim në Tirane, unë ndenja në, ajo vikë nga një smundje keqe, ku me kanë që po shkri, unë ndenja atje dhe atje pjesja në spitarë të onkologi, u gjithë thoni, thoshe, në thoshe në ma atje djalim. Edhe në momentet, dhe është e dhimbshme realisht shpëtim që edhe në momentet e fundit i jetës së saj, ajo e mbajti të sekret, nuk ua tregoi dhe vazhdon të t'ju pohonte se ishit djali i saj. Unë dhe sikur, ta di për nënën time, ta gjej, nuk e vetë do të para saj. Ajo më dha një dashuri shumë të madhe më. Dhe ju mungon. Një histori e dhimbshme, ajo e nënës tuaj birësuese, pikërisht zonjës Metulla, Metulla Boçi, e cila fatkeqësisht ndodhesh në spital për të sjellë në jetë foshnjën e saj dhe ai ndron jetë sapo lind. Ka qenë në njëta periudhë, të njëta ditë, ku kishit ardhur dhe ju në jetë shpëtim. Ndërkohë që ju u braktisët nga nëna juaj biologjike, dhe ju birësoj pikërisht kjo nën që e humbi foshin e saj në spital. Por, ashtu është të dita, ashtu si shtu e tjesh, dhe mua më lindi, e pjesa dhe baban birësus, dhe basit disht, nëna i thash, si ka mundësi që mua më festoni vitlim, një gjithmonë në datën 29 shkurt. Kur unë në certifikat i registruar, figuroj 16 shkurt. Dhe me pyeta në një vend aty në Kuçovë, në një zyrë që ishte më përkëpo, dhe me thanë që registrimi parë, në basi mua morë nga materniteti, është bërë në Elbasan. Shpëtim, në momenti që e pyete babajnë, që pse e festoj ditlindje në një ditë tjetër, ndërkohë që në certifikat ke të shënuar një tjetër ditlindje, qëfar përgjigje more?
Ati loj përgjigje, tha, në atë kohë e lindrëm, të shpojtë si ka mundësi, që fika dhe thë, ishin në qëse, të shi, mbaj mentur, ishte një libër shpije që kishin ata, ishin shkruar emrat, ke prasysh, a dhe libër në shpija kurit, a unë ishte një, kishin një si pengjera ata, edhe atë pengjere nuk e apre, nuk e lejon të apte njëri. Pse? Nuk lejon? Ishte një libër e sekret kishtë në base ishte certifikate e birësimit tim atje, se unë urita dhe dhja dhe pletëzoja, base dhja dhe të shumë. Vëdhe motrën që shumë dhe ajo, kur në njerës më tha. Zoti e bekoj në nëntuaj birësuse pas 4 viteve me një vajzë, me Lilianën, që është motra juaj. Po. Por ju nga e mësuat faktin që jeni birësuar që në spital. Në spital. Tal nga tezja ime, ishte rojti deri para një 2 vjetës ajo. Po? Edhe aty me ajo, pa e pyeta unë kur vajta, para 2-3 vjetëve në Kuçovë, rinda aty dhe shpiku kam unë shpite, e vajta e pyeta dhe më tha, që ti u birsove, ty të mori metu, a tha metu, se metu e thoshin ata. Po? Të mori në spital, tha. Aty ishte një grua nga Panaja e Vlorës, këte e kam fiksuar, se ma tha 5-6 shtetë punë. Së më tregoj gjithë tjetër mua, po më tha ishte me tjatin, tha dhe qau, në atë kohë që të morën, që e morë i ati dhe iku, ta ka qarë shumë. Dhe në fakt, unë do përsëris dhe njerë të dhënat e tua, Shpëtim Boçi, të dashur miq, këtë pas dite, Shpëtim Boçi, një 60 vjeçar, është në kërkim të nënës së tij biologjike. Atësia dhe mëmësia biologjike nuk dihet, realisht pasi ai është braktisur, që ditën e parë që erdhi në këtë jetë në spitalin e Beratit. Shpëtim Boçi ka lindur në 16 shkurt të vitit 1960, të pak të nkshu shënohet në certifikatën e ti, edhe pse familjarët dhe flasë për prindit birësus, dilinje gjithmonja kanë festuar disa ditë më pas dhe pikërisht në 29 shkurt. U birësua nga qifti Boçi, nga Zoti Latif dhe Metulla nga Elbasani, që jetonin atë konë në Kuçovë dhe vetë Shpëtim Boçi u rritë në qytetin e Kuçovës. Metulla është nëna birësuse, e cila dhe ajo ndodhesh në atë konë pikrisht në shkurt të vitit 1960 në spital, pasi priste të sidhe një jetë fëmijën e saj dhe fatkesish foshnja ndroi jetë dhe ajo ka birësuar një foshnje tjetër, pikrisht Shpëtim Boçin, një fëmijë, një foshnje që u braktis nga nëna e ti biologjike. Ndërko jam në këtë lidhje me Shpëtim Boçin, i cili jeton aktualisht në Greqi dhe porofen gjithë jetën e ti, një sekret që umbajt për vitet të tëra në familjen Boçi, edhe nëna e ti për parës të largosh nga kryet ka dashur ta tërgoj këtë sekret të nusës e Shpëtimit, por nuk mundi dot, ndërsa babaj Shpëtim, babaj Birsus asë njëherë nuk tërgoj për këtë histori. Jo, asë njëherë. A i vdi shumë vonë, vdi në 85, në 6 vjetë në basë. 6 vite pas nënës. Edhe në atë kohë, kur dishtë nëna, ajo kërkoj që unë të martohesha, edhe nuk ja prisha dëshirën, do marrës atë e tha, për këtë grua në që kam sot. Se ishim... Ta ka gjetur nusën... Nëna, ta ka gjetur nusën. Po. Po? Qevi, e donë dhe... U be ajo që tha, jo e berë, unë si ja prisha. Dhe sot ke një jetë lumtur, realisht me familjen tënde, je bërë dhe gjysh. Pa tjetër, fëmijët, dy, kam vajzën 20 vjeçën dhe që unë 38. Shpëtim, pse u ftohen marrëdhëniet në familje? Shiko, kur vdish nëna, unë kisha isha i martuar. Ato u ftohen se ajo motra që shumë, ishën ne do me kushin kishim, i ka varasysha dhe shpit të vogla që ishën, edhe e filluan ato jo, kështu po ashtu, unë i ka ushtarë, pasë e u martova dhe i ka ushtarë, bera ushtri në policanë. Ata themi të drejtën kontakte, unë i kam pasur të mira, dhe kote fundit uftor shumë ajo dhe nuk të them ata që nuk fletë, nuk flasë. Jemi afrë, nuk jemi dhe nuk ka shumë. Dhe ta, si do që tjetë, se jeton apo nuk jeton me, unë dua të pakën të di, ta di me kushesht, nuk më prish pun. Ajo, po të ishte se ashtu, nuk me la kot, ka pasu një halë që me la. As i them pse, nuk do të kërkojnë a njerë pse. Ajo ka dhimje në shpirt më shumë nga mua,